i disiplinave të ekonomisë ka ngrita fër përsosjes shumë aspektet të biznesit. Një paracitje mirë e një kandidati për një vend pune, një CV e shkruar për të lënë për shtypje, një pëndënës që është interesuar të shuidzoj resurset humane për gjatë veprimtarisë të ti, janë vështë disa për këtyre segmenteve. Gendë shala është një njësë i shkëllqyshëm me këtyre aspekteve. Në rjetët sociale, aktiviteti i ti është mjaft të njëshurë, ndërsa në fokus ka leksionet e shumta për të gjithë ata që janë të interesuar të përvetësojnë këto dimensione. Qofshin individ në kërkim të punës, qofshin pundhënës që duan të ti menagjojnë mirë këto burime. Zoti Shala, mirë se i rëdhe në kodrë. Pandirit dhe pandirit për pëtesën, një që gjithë. Dukë bështetur në aktivitetet e tua janë rjetet sociale, e, po e fillon bisedet me një pyëtje Çfarë mund çfarë mund t'i mësojmë një punkërkuesi të ri? Oh, kisha më thonë shumë sa me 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 fillim. Ë, uh, gjithmonë ndaj pak uh, pjesën e edukimit për pies, të cilën ata një pjesë ose të thënë pjesërisht e marrin në uh, gjatë shkollës mesme, kuptohet, fillore të mesme dhe uh, gjatë uh, studimeve në universitet po janë disa shkallësi që shpesh alcilson uh, pe anglishtës shkallësit e Uh, shekullit 21, 21st century skills, a, uh, për cilat pak, nështë ta ju mi potencot uh, ose ju jepi rëndësi gjatë studimeve edhe universitare edhe para universitare. Edhe këtu e në shkatësi për cilat e ndimojnë shumë që me u përshtat me një vend të punës edhe me e gjithë vetën me një dinamik të punës. A, uh, fakulteti mundet me i përgadit për aspektin nështë ta teknik ose me një hori bazike fillemisht, po i jo mjaftushëm për me përshtat me tregun që është ka lëviz të e për shpejt. Na me shumë kompani që diskutojnë, na, na thonë që na nuk po mujna mo me bo planifike ma shumë se një vjetë e gjithë dhe ndy. Paramendoj e kompanit. Edhe kjo është për jashtu e që tregu risit në treg shumë shpejt për lëvizin. E kjo në në kuptojnë që edhe për aspektin e edukimit, do të me përshtat që atë hapin që në libër kur e merr mësu për shembull për një lëmi të caktuar më jo më kanë më vjetër vjetë. se 3-4 vjet. Sa për ndryshe e kam thënë sa anë që nuk mundesh më apliku pothuajse hiç. E kjo është një një problematik për cilën një pjesë e madhe e rinis nuk janë të përgatitur për me u ballafaquar me një realitet të tillë. E përmendë ndoshta shkolla ze kështu po është faji i tyre pse s'janë si të përgatitur apo është handicap i vetë sistemit arsimor. Jo, në nuk i kisha lënë faj i trive, në shumicën e kohës trit nuk kanë faj as pak. A kjo më i më thonë se është pak faji i a, institucionet pjala, pak faji që kemi shumë burokraci ku nuk duhet me pas burokraci, për shembull një temë që duhet më miratu brenda javës të na çirrët uh, për me muje, ndoshta edhe me vite, edhe kjo është një problem shumë i madh. Kështu që uh, në shumicën e kohës strit nuk kam faj, po ka një herë thonë që dhe të e marë pak, pak shambull të kove të fundit, në qëfëse jemi një dhomë të bardhë, me plakat bardha, që kemi bu, kemi numru plakatë se s'ki që ka bënë tjetër, edhe se që ajo t'u ka servu. edhe t'asht në munges, një sistemi të edukimit të mirë që është e përshtashme me që gjenerat, ha? dhe më thonë që se henti online e, që dënë me mësu diqka në gjuhën Shqipe, është shumë, shumë, shumë e pakt. Edhe në munges që asaj, normal që t'i kime këshyrë në të tjera që nuk janë dëbishme për, për ty. Kështë që që është pak një problematikë. Me siguri, audienca është interesu me më te për, për këto leksionet që të ti i plasën rrete sociale. Uh, prap duke më bështetur në gjitha ato që i kesh përfaqë në për rrete sociale, uh, shkojnë dërmanë me të formulua dhe këtë pytje, pse ka rëndësi, fjallë avion, paracitja e parë, e një punë si para një punë pse ka rëndësi mi, uh, kushtu rëndësi, asoj paracitje. Në asoj në shpesh që 80% e intervjisës po folit të trit, jo të person që janë me eksperiencë, se një person që i ka 30 vetë eksperiencë, uh, ki ka me bisedu me të. Uh, po si dhe të trit, na e cilësojnë na që 80-90% intervjisës kryt pe i momentit kërë hen pe derës deri të ullishën karik. Pse se ka të bëj me gjuën e trupit, gjuën e trupit të regën saj përgaditën një për qatë intervjistë, të regën pak uh, a, ka pjesë a introvertit, ekstrovertit, mënyrën uh, që shtë e abdorën, që shkomunikon me ty, nuk do të thotë që është një anë ose tjetra mirë edhe keq, veç tregon diçka. Po problemi është që na e kemi krijuar një kulturë që hajt veç shkoç aty se ja del dishysh. Kjo është një kulturë jo e mirë. Edhe na në momentin kur do të me ë uh, uh, caktu kohën ose kur na caktohet realisht koha për intervistë, na duhet me u përgatitur shumë para të do të më mësu për kompaninë, do të më di çka bën kompania, çka kisha më tonë më bëu për kompaninë e tjera të tjera. Mu përgatit pak me konkursin që u shpall, më lexu pak tamam çka janë përgjithësit, nëse se, se kuptoni përgjithësi hulum të e thjesht si bëneni përgatitje të vogël të mundshme. Kështu që kjo është më pak tash çka ti mundesh më bëu. Unë ke vetrivi ja u them që që se do në kalun një intervjus në sukses, 80% në kalun, vesh me përgadi Pjesa tjetër është pak muhabet, pyetje përgjigje, është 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 pak uh, në farë lloj teknikaliteti që dëshmë kalu. Po me eksperiencën tonë kështu, sa so mendon që bizneset, kompanitë janë përditësuar me këtë lloj uh, kështu vlerësimesh, me këtë lloj teknikash të vlerësimit. Për shembull kur i vin kur të vin kandidat, sa so, i filtrojnë për këto? Jo mjaftu këshëm, <laughs> fatke të uh, të na halohë Uh, rekrutimi pasi që na kena qasin shumë kompani dhe i, jo vetëm qasin që ato uh, kompani që na i kena klient, po uh, kemi qasje me cilë cilt diskutojna me njerëz dhe një të nko kur na i kemi një kandidat na i pjusëm pak për na i eksperiencë gjeshme që e ka pas edhe i na nësu pak me punusha blën uh, dhe më thonë, në ne kritikej, kitë pyytjen ka lëzëm në për vete arsuja është se kjo, në qëpse në Google edhe shënën 10 pyetjet më të mira për intervistë, po kemë pasur top 10 që gjithmonë qeto. Po kur kush nuk e ka hulumtu pse është kjo pyetje e mirë. Kjo pyetje në Amerikë është e mirë. Arsyeja është se atje thonë impress me, do të thonë befasam. Qi bën, kallzon diçka për veten që unë s'e kam ndihmë më herët. Atje për një pozitë iki 50 veta ose 100 veta, edhe iki kit mirë, shumë mirë e atje nuk e kanë në shumicën e kohës problem me gjet ekspertizën ose një person a, uh, që din diçka më bua. Ato e kanë problem me gjet një person apo përshtatet me kompaninë. Edhe fatkeqësisht e fatke kanë marrë atë pyetje shabllën, edhe kur gjithë nxjerrin pas asaj pyetje. E bën çat pyetje kandidati komentar recitu si vin. Shumicën e kohës se as kandidati nuk u ushtru një në ndonjë mënyrë uh, ë që që kjo është një tjetër mungesë që na kanë ndonë për shkollat tona që na nuk mësojnë veten dhe më thonë që shme qenë të artikulum, që me folë pak për vetën, që jo më dokë me ndje madhë, po mi të regu kualitetet e vetës. Problem është edhe kjetë, dhe më thonë, nuk është fajë veç me një vend, po është në disa vend, e kështu që na dohet me i përmirësu praktikat e rekrutimit. Në akademin tonë, të moduli rekrutimit, e kena 50%, dhe më thonë 50% të kitë modulit, e kena të orientume qysh me kriju pyqje adekuate për intervjisë që ti me nëzirë maksimumin prej, prej një kandidatit. Edhe shumis në kohës kandidatet mesin. Mesin, se kurse o ka morë menja që me disa pyqje të saktume, one mu imi të mësutu i ta uh, 60-70% karakterit kushitit. Kështë që është të i për rëndësi si pjesë. Unë e më që bizneset dhëtë me investu në praktika matë mira edhe jo praktikat shabloniste. Unë ju thëmë si, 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 si shablon e kanë marë, bilë interesant, po dhëmë e përmenë që ta keshë në panajrë të punës, edhe ishën 5-6 bizneset të industrisë të njëjtë. Nuk po dhëmë të cikë cilin industri, edhe për shkopi a marë aplikacionet për punë, 99% njëjtë anjona me tjetërën. 99%. Pse se shablan, E kam gjithë atë një edhe veç hajt e kam bu. Kështë kesh. A, po i detyron një farë mënyre këndryshimi vazhdu shumë i tregut ato vetë më ndryshu? Po, është ka i detyron pak. A, edhe me ndoj që që kjo zori pak në ka, ka shti përgjësi si të me fillu edhe me mendu që që kje që e kena bu dhe i stash nuk është e mjaftushme, do me investu ma shumë në proceset të mirë filta të punës, ma shumë në proceset të burime vë njërzore, që gjithë kompani që i ka ma shumë se 20-25 ose 30 veta me pas një person të burime vë në një kompani. Për një që kjo, para 7-10 vjetë, 10 vjetë, rallë heqë, rallë heqë, dhe më thonë të ki pas kompania me 500 veta që s'ka pas burime njërzore. Shumë, shumë, shumë interesantë e tash ki shumicën e kompanive që ka jenë të koncentru edhe në Prishtinë, po edhe në Rëthin, me 30 veta e ka një përsa në më njërzore, pëse se e ka po rëndësi në soj. Po se më ra me të dëgju, ndër tjera duke folë për uh, këtë aspektin pëse bizneset po i humbin vazhdimisht punëtorët një familje, mm -hmm. farmyre, mm -hmm. po i humbin oh. në, të punësumit e kështu më ra. <clears throat> që ka arsye të ndryshme, uh, ë varet edhe për industrisë, unë në videot e mia uh, po mundona më më të shkurt se uh, ato video ka orë orë çka mundesh më fol të marr veç një shembull. Ka njëre po çuditën kur po thonë që a në industrinë e retailit, shitjes me pakicë, butiqet, marketet, a po elshojnë punëtorët që në kostën e Kosovës kjo është kit botën. Nëse e kthyr statistikat në Amerikë, për shembull Walmart, Target, atë çdo supermarketet, tërnovë vërejt, ose qarkullimin e punëtorve e kanë me 70-80% ka njere, dhe më thonë që është ekstreme madhe, po natyra e biznesit është e tjilë, pëse? Se këto uh, e kanë emërtimin puna kaluse, passing jobs, që në kuptan që është një ri, po dënë me bu pak eksperiencë punës, po Në marr pa fare, një... po, një student etj. etj. edhe punon një vit, dy maksimumi, edhe nuk punon më shumë, vaj don me kalun diçka tani tjetër, më fokuson profesionin e vet. Kështu që për që ata me qëto industri gjithmonë ka qarkullim të madhë. Edhe tash, që se na e marëm qëta si statistike edhe krasojnë me një kompanit IT-s, nuk, është, nuk është krasim real. Po ka, ka, dhe me thonë, shumë kompani që jenë industri shumë të mira, që ju humbin punëtor të mirë edhe arsua nuk është gjithmonë paga. Uh, une, uh, kur për cekit që të sem, po thëmë që një person mundet me folj për pe një perspektivës dy kompanive. Unë po folj për 5 10 që është nëmri minimal sa na kem qasin në për, për biznise, se na peshojmë, peshojmë me një biznes, të një fushës këtë ndryshe, me një ndryshe, problemi po është njëti. Arsuj arsë që nuk po investojnë në zhvillim të karierës për punëtor, nuk po investojnë në mirë qenjën e punëtorit, nuk investojnë në proces të mirë filë, se që është kam bojë dhe ngritja e pagës, te na u kryu një farmentaliteti që së të i bënë një vjetë, më rana një punës, po dof ka më të rritë paga. Jo, nuk dohet, po këta e ka për detyre dhe punë dhanëse me së sharu. Dhe më thonë, me kryu një sistem, më thonë që më falj, po nuk të rritë të ty paga automatikisht si t'i bën një vjetë. Kjo nuk është kriter të na. Kriter më nëtë me qenë ngritja performancës, marja përgjëtsis, e tjera, e tjera, e tjera, po jo dhe më thonë vishë pëse, pëse je që një vjetë që të. Të je që një vjetë më nëtë më të rritë me një shumë simbolike, a, do vënë me apo shtat pak inflacionit, etj. etj. Këtu ne i thonë na paga horizontale. Pagat vertikale duhet me marrë të përgjithësisë. A, a më donë me thonë kërkoj një diës i përndërkoj, që pagën përndanë si mundet me shvedzu në kuptimin e motivimit për përndorve, për shambull nëse donë me në rastet kër produktiviteti është shumë i madhë, jo vetëm produktivitetin kuptimin e kuantitetit po dhe kualitetit, ai duhet të vlerësohet edhe eksistoi të motivohen edhe të tjerët duke marrë shembull ato ai po të kuptoj po me lidh në çat sfer mm -hmm. A, on nuk e kisha cilsu pagën si diçka që duhet të më motivoj punëtorin mm -hmm. se paga ta motivon punëtorin deri në 3 muaj do të thonë çse ka pasni punëtor pagën 500 euro pja bën 600 700 tre muaj tjera ai kom e u uh, super marrë ti pagën mas tre muajve a pes performanca kom i ra arsyeja është që ngritja e pagës do të më pas një arsye nuk mund të më ngrit paga ose bonuset një nuk mund është është kontraproduktive më jap dikujt një bonus në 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 pontorit pa pas një një arsye ai do të më ditë pse se për nuk vlerësohet edhe në shumic në rastet ka edhe efekt dhe më thonë kundur, sakt, kështu që, sak, a ngritja e pagës do të më pas një arsye, do të më pas një proces. Në disa kompani që i kom studiu, për shembull, kur të hin nat kompani, ti ke një dokument që thotë që to 5 vjet të ardhme, që to i ki mundësi të na shmo në Apo do të më ngrit në pozit, do të më kryq këto trajnime, apo do të më ngrit në pozit, do të më pru çikaç ma shumë me tjera tjera, do të kit specifikat i kit shkruar që ka e kitë rrugtimin kompanit që është jepin edhe stoqe, stock options. Do më thonë në që fëse ti arrinë për 3 vjetë me rashtë, mi uh, mbulu targetet, me bu over deliver, me, me, me dërzu shumë a shumë qatë rritet për te, e tjera, e tjera, e tjera, kompania nuk e ka problem ty me të apë për shamull uh, 0.5% kompanis, që së është e madhe, se ato 0.5% mujnë, mujnë me vlejtë shumë, shumë për shamull, ose së fundi, 5 vjetë e fundit, që është shumë për të mirë, kemi pa po kompani edhe në Kosovë që jenë të gachëm mi ojap përqindje stafit në qëfse eshojnë vete në fadgjat që atje. Edhe kjo komunikohet. Për shemëllë, je person me vlerat mira, je person që po kontribuon në zhvillimin e kompanis, ki prushitje mrena, kompania nuk e ka problem që me të jep 5 10 pa asë një lojtë të investimit, që është fenomenal. Ose një, te, një teknik tjetër që bizneset kanë fillu me implementu, po kjo ka shumë specifika, po është e mirë, është me bonuse. Edhe kur po flasëm me bonuse, po flasëm me bonuse individuale edhe me bonuse kolektive. Po kjo lypë një sistem shumë, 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 dhe me thonë detajizumë se që shkanë mu apliku që të bonuse, se me bo, me bo në njërë të gabume, më nëshë me djegë kompaninë, dhe me thonë me jepë bonuse ose me premtu bonuse ma shumë se sa që ki kapacitet, edhe tani me bu më smjaja e bonusin, punëtore me një talim punën, se se demotivot. E tha që një ndër arsyt pëse i ikin, kushtimisht i mishti lëshojnë vëndet e punës, është qështja, nuk është e, qështja nuk po pa, shojnë po, dritë në fond po. të nëjlët. Qëka tjetër i mungën? Cëllatin motivet kryësisht, si mas observimit të antë, kështë? Ok, që për marrë një shambull. A, unë jëmë me disa projekte i angazhum me trit e, edhe në pjesë të pak marrë përveç Prishtinës. Që përse na po folim për Prishtinë, mujna me diskutu me një sferë të saktume, po në që se po folim për shambull për komuna si hanje lezit si <laughs> korisha për shambull që është të ofrën prizren, nëse qëfar dule komune që është pak ma e vogël, besam që i kuptej deri me një pikë të që janë shumë dëshpru. Se në këto komuna edhe me dashë me punu në diska, është shumë shtirë. Se jenë mundësit e pakta. Edhe pjesa tjetër është që hala mbi um, zëtërën një farlej mentalitetit para gjykus, për cilin ajo dhe nuk mundët me bu punën që edhe në. One me një vajzë që diskutesha, ajo vajzë e shumë aktive në sport. Tha, unë e andër e kam tha me Në hap një, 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 një palestër, fitness. Tha shok okay, e jetë, pësë pës, pës pjanis me menu. Po që farë, tha? Me bo, tha, në me menu, tha. Ose vish me full, tha, me bo me qëllë një, një palestër, tha, mu më qesin për shpis. Para që farë lej para gjykimit. Kështë që kjo është keq, shumë, shumë keq. Edhe uh, nuk e... A Ade nuk e para gjykoj që ka njerë një me ju ka orë që të dhe përthojnë veç po dojnë në dalë jashtë. A mosh një sen që jashtë nuk i kanë letë. Në fakt nuk i kanë asa që e letë. Kështë që është një farë bubble, një farë baloni që asa ne met, e asë këne i kanë metë. Edhe unë e me që një zgjidhje, a fa që rinia mos medalë për i është që mu aktivizu krejtë. Shteti, na, bizneset, punëtort, krej e vetë mja njërë që ju shkena me boqë të mirë. On e bile të një farë thanje që përdu me posu pak ma shpesh, po thëm që të na nuk komu bo mirë, po kena me bo mirë. Që e vetë mja njërë është. Po e tona, varët prej nesh. <laughs> Sakt, po. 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 Uh, le dalim prej perspektives uh, punë kërkuqësit. Pse pa më kushtëve që i ofron fjala vjetë një biznes ose dy, dikush nuk ndihet rahat, vazhdimisht uh, e dëgjën të thanë që e kalan punën para dy muajve, tre muajve, s'ka nuk e zgjat. ë uh, si më thon puna mbarët ka arsye të shumta, një prej tyre është që në momentin kur uh, ata nuk nihen më pari të mirë pritën, që na i thonë procesi i orientimit, ë uh, ata me ditë parë i hub motivimin ashta deri në 50% për me vazhdu punën së të kompani. është njëjtë si me marrë një person edhe me që unë musafir dikon, edhe aj me metë me një qysh, mësë mi full kërkosh, mësë mi thonë abë dhe me pina i sen, e laj vishko me metë që aty, e laj minë me pritë, mu ljargu pe i jetë. Dhe me thonë ka të bëj me ndjenja tona, mënyrën se qysh delegohen punë, mënyrën se qysh është raporti i komunikimit mes kolegëve e shumë arsye do më thonë të tjera. Kështu që nuk është vesni, vesni arsye, po ka shumë, po në kësha me cilësu, që me mujt pak me, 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 me përmledh, është pak atmosfera në vendin e punës. E kjenë në kuptën komunikimi që është tepër për e rëndësishëm, ose kësha me, me cilësu në shtasi ma të të na shumë sende mas pare nuk komunikohen, ose komunikohen në njërë në duhen. Që përdebi një, një shambullë. Te na komunikohet në mënyrë zakonisht ofanzive, që i thojmë, në mënyrë sulmuese. Nëse dikush vënohet në punë, e prori thot ti e vënusat. Në momentin që ti e thu dikujt ti e vënusat, ti e të bëu me sulm. Që son ti sulmoj, ti e ke në mënyrë natyrale me umbrojt. Kuptoj. Edhe më një herë mbrojtja jote është me një arsye të tim ose edhe më kesh Po po, veç unë kom nejt një ditë më së rrah, a del ma nuk është komunikema, ja, nuk ka ma dialog aty. Unë e thëmë që nuk do të me qenë komunikimi sëllimus ose ofanziv. Do të me qenë e kondër ta. Ndë që unë e me thonë, për shambull, ti e në punë, thuj, unë e nuk jëmë të një mirë, që ti po vënosh në punë, pse se shumis në kohës për hup të takimin. Ose, unë nuk po një në mirë, për arsuje që ti po vënosh në punë, pse se pelen një shambull të kesh të kolegët e tjirë, unë e kësha pas shef që ti me fillu me ardhë në ko. Thjesht me bo edhe një farë përforcimi pozitiv. Mi thonë që a muj, unë e me të një mu ty diqka që të me mujt me ardhë në punë. Kër bojnë që se forme, a personi mas pari një të keq me vetën që e din ku është gabimi, po edhe reflektën, po të njëtën kohë len hapsin edhe për me diskutu. Se shumic në kohë është, na nashtë anë nuk ja dina një, një problemat i personit. Shtë që, që len hapsin për komunikim edhe dialog. Unë shumë shpesh e shoh qysh për shkak të komunikimit jot në shumë raporte prishën vend në punë. Zëllë më e keq është se ata persona që e bën çatë lloj komunikimi nuk e dinë çka kanë gabim. Ka sa ata në mendjen e vet thonë po më mirë që sa e vënohet, unë kam i thon se po vonohesh. Kështu që është s'kan vaj kë nocioni i dialogut të na ka konotacion negativ. Po, për shkak të politikës. Po fatkeqësisht, po. Ë <laughs> uh, e kuptuam që paraqitja paraqitjes të parë se si, pun po kërkus do t'i kushtojmë rëndësi. Po, më rame të gju edhe duke folë edhe për rëndësin që do t'i akushtojmë ja si vis. Mm -hmm. Për shumë dhune më baj mend një periudët më hëshme, kur si vijat ndë njerë plëcu eshin disa rubrika edhe krejt këtë kështu. E kërkoj i fjalla vjen një hërit për gjuht huja, gjuht anglezë, diku shë e plëcan atje që po, pa njoftë gjuht anglezë. Sakt, apet po thamë, u kryu një farloj nuk dhja me a trend, a qka, po dija me çujt mentalitet, atë trend atë çka, po i na të bëu pak punë si shkelë shka. Veç shabllon, hajt veç këshir çatë bën diçka. Kjo është keq. Ë, uh, unë po ata në rast me një, ras një shoktamin në gusht, zdia është, çfarë është, më fal. Ë, <gjë> uh, edhe ma bën të thaj, më ka duam ndru tha vendin e punës, është një vend punës shumë të mirë, po është ka dhëm pak me sfidu vetën ma të tje. Edhe ma bojnë një tha, a mëj me ta dërgu si për me pa? Po, po, më që shirë, jo, thash për që ka kishogën, Edhe kur peshë si vin, më më që diti, ekstram shumë, ekstrem shumë. Gabime amatoreskin si vi. Edhe aj nuk është pse nuk din me ndritë si Po, dhe si që kalonë që të shkele shka kalonë, hape se mirë është. Edhe e dhonë e pithonë, dhe jo, më falë, më falë, nuk më në është me që si vitë më apliku, dhe është keme hupë me një herë. Dhe më thonë, ki gabime me strukturën, kërka heqë, dhe është, une, janisa e qela si vitë edhe një minut e këshyra, jani si kryet me më mbllim, s'desh asha pa qëshire. Edhe thash, si vija është paraqitja jote ose reflektimi yt profesional. Se ni punon kur të merr CV-n, ai nuk o cot të, të pa po ti, nuk o cot të pa ai të po ke asaj pozitive a tjetër. Ai është to apo si vin. -në. në bazë CV-s, ai e krijon një përshtypje për ty se kuçi ky person ka qenë shumë profesional. M'qënaçi CV-ja ti, no. Shansat e tua për punësim kanë më të rrit për 70-80%. Më një aty, në start E që është një CV e pas strukturume, etjera, etjera, qa për për e tjera, tjera, që për shtypje për lenë? në gjithë të thamë, kur vinë ndë njerëz në intervjisa, thonë, o njëm detajist. Po super, po kur thuj jem detajist, nuk je detajist në senë selektive, je në gjithë shka. Kur je detajist, je detajist në pamje, në veshje, në punë, kur të bënë CV, nuk i lenë ëjat, presjet, gabime dërishkrimore. Kur je detajist, je absolut në gjithçka ose nuk je. Nuk mundesh thon, jo jë thon, të thonë jo njëm detajist që to an çto sjem. Domethën duhet ta ndjojmë edhe gjuhën në mënyrën që është artikulohemi. Po de, po po do të thonë që drejt a, Po do thon po. uh, për si uh, të thonë që vetë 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 kujdes është. Unë ë në shtap më ranë në pas vite më kanë kaluar në përdor për mi 30-40 mijë sivia. ë edhe fatkeqësisht, fatkeqësisht pe këtu në 30 deri 40 mijë sivia ai kompranon ta mën që është dhëtë me konë ju, Edhe është për me të shumë keshë. Edhe nuk është pëse zdinë të na. Nuk është pëse zdinë. Të na të ka njetë lojnë pa menë, po vesh hajtë se që ka lidhe që hajtë se shkelle shka. Dhe më thonë, ata luftojnë për një vend punës, po nuk luftojnë në mënyrë profesionale, po ja alojnë vishë fatit. Kështë që nuk dhëtë me alojnë fatit, po dhëtë me punumë uh, Si mund të bëjmë një vend të punë ju vend të manë kështu të mërzitë shumë, po edhe atraktiv. Oh, më ke bu një pijqe të shtire. <laughs> jo, që, që, që teme kemi diskutuar me disa kolegë, a nuk ka përgjigje që thonë në numër me i bu kreve. Po, po. jo, pa ta lexu ndoshta si kuriozitet. No. Në po. Suedi një kompani, nuk më kujtohet është ka kohë që kam lexuar artikullin, e ndon një kënd, domethënë të vendit aty ku ushtrojnë veprimtarin të objektit edhe si më thanë një dhomë relaksuse për godi. Ah, okay, te po për pi fjalën tans biznesit. Po, po. Okay, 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 okay. Um, po ndoshta ja vlen të diskutojmë për perspektivën e tij. Po, po definitivisht, pund... po jo, a den unë unë nuk sa perspektivën e punëtorit, po uh, është pak problematike se e pri të kërkoj ndjes prap. Po. Oh. perspektivën e punëtorit e lexova në batut, kështu në rrjetet okay. sociale tha nëse a telefoni, smartfoni, mm -hmm. doon kur kthehesh kur të lën orarin e punës, i ka përmbi 90% bateri është i mbushur, ai vend pune është i mërzitshëm. Gjeni <laughs> vend <bandë> pune ku. Po. <laughs> në është ai mërzitshëm është produktiv po. Po, sigurisht. Ehm <laughs> um, Varet për industrisë, onë e kisha thonë që është një farë balansi që du të me gjithë ndërmjet arktimit edhe ndërmjet uh, punës. Uh, me një punë ku ka edhe liri shumë të tepërt besëm që keqë përdorët. Unë këta për këta për thamë fatë kësështë. Keqë përdorët ke liri, a, uh, po onë e mendej që du të me qenë një farë balansin në nërmjetë shëqnisë kolegiale, edhe që ta kështë atë cikë në shtë asima kur i ki du të shlirë, që ti me bu punën të anë, mu të besu puna. Nuk ka një gjenjë matë mirë, kur ty të besot punë edhe i ki du që ti me bu punën të amanë ti mendon që është më smiri se në fund fundit për sa to po paguash. Po me këto tani do të marrë edhe përgjithësia nëse nuk e bën. Do të më japë përgjithësinë nëse nuk e ke bën mirë. Sigurisht. Kto lojnat që i after hours drinking, gatën me bën ai koktel ose ping pongu ose biliardi, mirë janë, super janë, po nuk ta mojnë punëtorin në punë as biliardi as ping pongi. Ta mohon shëndeti mendor i mirë. Kështu që për më shumë me, me bëu atraktive një, një vend punës, unë e mene që a, do të një farlej qasje pak më të afert me pas me, me, me kolegun, jo mi bo ashtu si shoke, kit ha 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 hi hi, po do të me pas një farë balancin mes aspektit të mirë të komunikimit edhe kur do të më kry do më thonë puna. Uh, së fundi e pas një a, uh, person në TikTok, edhe ish uh, i një kompanisë që po mërë keme logistikë diçka, edhe ja kishin dediku, dhe më thonë drejtorit, një, një faqet tiktokët, që shkjo është drejtori ma mirë në botë, Edhe kitë videot të ishin që shkjo drejtori shkën ju një mënë tjerëve, drejtori shkën aden uh, i, i, i disa lej sesione me se cilin, i kishin bo ato secret handshakes, etjera, etjera. Et, tjera, et tjera. Edhe super, është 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 shumë mirë, uh, po nuk është gjithmonë bashkësh bardhëze. Se në kohë kur ndodh diçka, drejtori do të më bëj pak edhe i rrept, domethënë do të më ditë edhe me, me prej dikon. Po unë mendoj se është një start ku edhe drejtori më fillu pak me kuptu anën tjetër. Nuk po them që se kupton, kena drejtora jashtëzakonisht mirë në Kosovë. Këta që, uh, edhe këto po them shumë sinqerisht që ë uh, shpesh ato çuditna edhe që ditë në dhe vetë sa, so, sa, so, sa so ka drejtora të mirë që kujdesen për punëtorën e tjera tjera. Po, për me u lidhë me një koment që po du me përmbyllë që tim, uh, një person që nuk po du me bu publikendin e ti në sëzdi atë dënë, po ma la një koment në lektin shumë të mirë. Tha që du të me kuptu që aspekti ekonomik e një biznesit funksionant që biznesin fund fundi du të me kohen profitabel. Edhe biznesi vish për hirë që me kryu një ambijent të mirë e matë mirë, nuk mundet me subvencionu paga që të thojna ashtu të pamenushme. Uh, pse se biznesi dhët me funksionu që asë i formati që me përfitu prej, për shemblë, uh, fuqis punëtore, po që përfitim me jep të një mrapa në njërat të ndryshme. Na nuk mujna me marë fatke cishtë të të me dvjeqarë pa eksperiencë dhe me abu keve roga të remjero nuk mujna, se atë në biznesi ka më të falimentu mujnë e dytë, pëse se a nuk ka eksperiencë ty me tja për 3.000 euro. Kështu që ë, është një farë cikli ku i rjo për me sakrifiku aspekt në pagës, a po përfitën përvoj, po përfitën një hurje tjera tjera. Në momentin që fillon, ka da ka dole me fitu përvoj, shkën të ju balancu, pak do më thonë përvoja me analt, paga me analt, e tjera tjera. Kështu që deri momentin kur aty kërkesat fillojnë me ardh vet. E të na u kriju pak një varë dizbalansi për shmërive, ku një ri të të më të diqarë thot, o pa në papike eksperiencë në rështas që Kjo gabem. Nuk mënët me mbështet aspekt ju i biznesev, aspekt ekonomik, modeli ekonomik i, i uh, u një biznesit, nuk mënët me, me, me mbështet këtë loj të modelit. sështë është realistike. A du t'ju kushtoj më rëndësi profileve në rjetët sociale në kripto mediat që i shvidzojmë? Bizneset? Si, si individ. Si individ. A, a reflekton ajo dhe të, për shambull, ma marmandja qdo, qdo për interesohet me ditë për se cëllin kërkus, a, po më dojë, për se individ që kërkon punë, edhe i ish, ishtë qërton edhe mediat sociale dhe profilet e Ah, kjo është po, e e, e kuptoj veç kjo është tik pak me dy teha, se këtu shumë është let ajo via ku mundna shumë lehtë mbu para xhikus. Se cilat janë më serioze? Facebooku? Po, jo, jo, që unë kisha thon LinkedIn-i, LinkedIn-i është një komunitet ose një, media sociale që është në atë aspektin më profesional. LinkedIn-in më e për çështje profesionale, do të thon mos shit në ka foto ku i deti, ose foto jo serioze a uh, mos posto gjëra që janë të panevojshme, siç aty do të thonë një pun kërkues potencial komodosh me të me të për Facebook, Instagram, onë këtu i cilësoj si rrjete sociale personale. A uh, onë personalisht asnjëre nuk bazohen në aktivitetin për të cilin një person e poston në rrjetin e tij personal, ajo është jeta personale përveç nëse është ndaj aktiviteti për të cilin është ka thënë ndaj një ligji apo diçka, do të thotë diçka shumë madhe, por përndryshe shumic në kohës unë këshiroj vetëm LinkedIn-in, po flas për kandidat. A, në shumicën e rasteve të tjera mundet edhe më para zgjiku. Mundet më para zgjiku na këtë na që na jetë personale, këtë që na hobi, që na pëlqen tash, për shembull, nëse më pëlqen futbolli edhe ty nuk të pëlqen futbolli, mundesh në mënyrë jo të qëllëmshme me kriju një bingje negative për mu, veç pse ty së të pëllëshem futbolit, edhe në këtë postimit i kam me futbol. E unë nuk mendoj që rekrutues jo vetëm në Kosovë, po në Ballkan, se na në Ballkan jemi si popull pak emocional, jemi në çat nivel ku na mundna me vlerësu çash në mënyrë të paanshme në një person. Kështu që fatkeqësisht nuk jemi çat aty, unë mendoj se do të pak më evitu rrjetet personale social media. Ah, uh, kam përshtypjen që i kemi prek shumë tema që lidhen me këto çështje, unë t'ju falenderoj shumë që ke gjetë kohën për këtë bashkëbisedim. Ju jo, falenderoj shumë pyetje që kanë shumë të mira dhe keni fal bashkëbisedimi kështu mjaft mjaft me shumë vlerë. Ju falenderoj. Faleminderit Daniel.